Situata në Rusi, cila mund të jetë hakmarrja e mundshme e Vladimir Putin, ka me gazetarin në Rusi, Misha Puma, në këtë lidhje të drejtë për drejt. Misha, faleminderit shumë që jemi ne. Rutem, mirëdita. Si është situata atje? Ka frikë, panik për gjëra të tjera që mund të ndodhin? Ishte diçka e papritur ajo çfarë ndodhi? Situata është vështirë të thuash që po fillon të qetësohet, por ka gjasa që po shkon drejt ritmit monoton normal. Të paktën kështu duket, do sigurisht që masat e sigurisë janë të forta, të jashtëzakonshme. Nga ana tjetër, policia në Moskë thonë, sipas të burimeve të medjave, kanë marrë indikacione që të jenë shumë të rrept të mos tolerojnë fare imigrantët në rast hyrje zakonesh. Pra, kjo gjë, do me thënë, është për të nënvizuar. Gjithashtu, këto ditë ka pasur një fluks të malë telefonatash anonime që lajmëronin sikur ka vënje bombe, do me thënë telefonatët të reme, që nuk patën një zhvillim terroristik, pra këto lloj ngjarjesh. Megjithatë, masat janë të jashtëzakonshme, kontrollet janë edhe në hyrjet e metropolitenit, edhe në hyrje janë anuluar, kanceluar ndeshjet sportive, koncertet. Pra në këtë moment është kështu. Kemi parë, kemi dëgjuar kërcënime të shumta që kanë ardhur nga ana e zyrtarëve rus për perëndimin, por duket se ka një kontradikt nga ajo çfarë ka deklaruar Lukashenko, i cili tha që në fakt terroristët do të hynin në Bielorusi fillimisht. Lukashenko është një personazh që juve keni studiuar mirë, besoj. Dhe ai i pëlqen të tërheqi vëmendjen rreth vetes dhe për të rritur rëndësinë personit të vetë, për të treguar dhe njëherë se sa i zellshëm dhe se sa besnik është, por edhe të marrë në një sasi të madhe naftë dhe gazi me çmim më të ulët. Prandaj ai thotë që është e qartë që nëse ai ka biseduar me Putinin gjatë momentit të aktit terroristik, ata kanë diskutuar që të forcat e Bielorusisë të rrisin vigjilencën në qoftë se terroristët do shkojnë në drejtim të tyre. Prandaj ata patën një ballafaqim në këtë temë. Kështu mendohet paktën, sepse faktikisht terroristat u kapën 100 kilometra nga kufiri i Ukrainës dhe jo i Bielorusisë 100 kilometra. E kuptoj. Misha, ka pasur raportime edhe për ushtar rus që po luftojnë në brenda territorit rus në qytete të ndryshme. Nuk e di çfar janë këta ushtar, çfar janë këto informacione, çfar po ndodh tashmë brenda Rusisë. Nuk e di sa është e vërtetë, domethënë lajmet janë, domethënë këto. Mirë, po janë ca lajme që mund të dërgohen edhe si dezinformacion nga dikush që i liverdis që këto lajme të dalin në këtë mënyrë. Edhe ne pikërisht në këto kohra. Është një kah, themi, i kësaj ushtrisë ruse që lufton në njësitet ushtarake ukrainase, e formuar nga qytetarë rusë që kanë bërë disa inkursione edhe gjatë ditëve të mëparshme, kanë pasur biles një sulm, kanë kryer një sulm përpara në fillim të marsit, ku patën një disfat, biles kanë përdorur thoshin edhe autoblinda dhe tanket prodhimit perëndimor. Mirë po, këta, besa duket, i prisnin, kishin informacion nga ana e Ukrainës që i prisnin dhe i pritën, si i thonë. Tashti, ka pasur një lajmë dje, mos gaboj, në Samara, nuk më kujtohet mirë qyteti, sinqerisht, ishte një lajmë që tashti, fakt kejsisht, ne me këto lajmë jemi mësuar, që ishte
kapur një person që përfaqësonte këtë ushtri ruse, të ashtu quajtur, me një eksploziv dhe ishte azgjësuar në vend, ose ai kishte vetë azgjësuar veten, po thanë që eksplozivi plasi. Ky eksploziv ishte i fshehur dhe me këtë person u lidhën nëpërmjet rrjeteve sociale dhe i kërkuan që të hyjnë në erë një objekt. Ka masa të shtuara policë ushtarë në rrugë, pra kanë rritur sigurin në Moskë dhe qytetet e tjera? Do me thënë në metropoliten, në hyrje për sërini, më atere nuk kishe policët, ashtë i janë policët, do me thënë nga dy, zakonisht nga dy veta. Por mirë po, duhet të dini një gjë, që Moska është një nga qytetet më të survejuara të botës, ka jashtë zakonisht shumë kamera, ka shumë, kjo është edhe një gjë po pra, po pyetja prandaj është, Misha, si ka mundësi që i shpëtoj gjithë ty survejimi, dhe nuk morën asë në konsiderat edhe një paralajmërim që thonë nuk ka ardhur nga Shtetet e Bashkuara shërbimet sekrete ruse. E drejtë është, por nuk është fare ashtu, në kuptimin që jo se nuk e morën në konsiderat, si që doli më vonë. Do me thënë, ata kanë pasur kontakte të drejt për drejta, do me thënë, në shërbimi rus me Amerikanë, dhe Bortnikov dje e pohoj që neve tha e morëm në konsiderat ata informat dhe e përpunuam. Mirë po, ajo ishte tha një informacion, ishte një informacion i karakterit të përgjithshëm, pa detale, kështu. Jo se nuk e morën në... Pastaj, deklaratet e Putinit mendoj që janë për neve gazetarët, për ambientin e tjerë. Për midha të shërbimet sekrete mendoj që kanë lidhje dhe kanë lidhje të vazhdushme. Dhe jo vetëm shërbimi Amerikanë me shërbimin Rusë, por për shembull Macroni gjithashtu deklaroj që neve në bastë akti terrorist, panvarsisht nga ato deklarimet ultra luftarake që bënte Macroni, tha që shërbimet sekrete franceze u lidhen me ato ruse për të përcaktuar një strategji kundër terroristëve. Se në fakt, realiteti është i tillë që do Rusia apo do apo nuk do Europa janë komshinj. Edhe në një farë mënyre duhet të gjejë një mënyrë koegzistence me njëri tjetrin, sepse terrorizmi nuk fal asnjë, as rusët, as evropianët. Dhe për më tepër, desha thoja një gjë tjetër. Në mes të indignatës së Putinit, kur ai thoshte për perëndimin dhe tregonte me gisht kush ka faj dhe kush ka dorë në këto akte, nga ana tjetër, ai lëshoi një deklarat që kishin bërë këta të ISIS-it, të ISIS-it K. Ai tha që neve na quajnë perëndim gjithashtu. Do me thënë, ISIS-i e konsideron Rusin perëndim. Pra, la të kuptoj që në këtë fush armiku është i përbashkët, prandaj duhen marrë masa dhe nga njerë edhe mediat edhe gazetarët fillojnë edhe gërmojnë më tepër për të treguar sa i keq është Putini, që është i keq dhe i mirë, pastaj se unë rikthej dhe nuk po e bëj definicionin, por do më thënë duhet bërë më tepër në drejtim që për të kuptuar se si mund të arrijet paqja, si mund të bashkëpunojmë në ato drejtime ku mund të bashkëpunohet, si që është terrorizmi. Misha, përveç sepse, do me thënë, lajmin e botës natyrisht e kanë bërë kërcënime që i kanë ardhur perëndimet nga zyrtarët ndryshëm rusë, duke i akuzuar se qëndrojnë pas këti grupit terrorist ISIS-K. Ka një strategji Putin se si do të luftoj terrorizmin në këtë rast, këtë grup, atje ku është, ku i ka baza? Unë sinqerisht nuk e di se që kanë mëndje Putin dhe që të strategi e ka, por... Jo, që ka thënë se... Vetëm, tim bas të gjasave dhe atyresh, dhe me thënë, të gjitha procedurave të investigimeve që janë bërë, duket që dhe rusët nuk janë shumë të nëzituar për të bërë konkluzionet definitive. Sepse, thanë që po, kanë pohuar që pala Ukrajinëse kanë ndihmuar terroristët për të stërvitur në kampet në lindjen e afërt. Bëhet fjalë ndoshta për Turqinë. Dhe
këto informacionet e fundit pastaj që thonë që ai që e porositi aktin terroristik nuk është përcaktuar akoma. Do të thënë, zyrtarisht është thënë që nuk është përcaktuar akoma pra. Prandaj do presim zhvillimin e ditëve të ardhshme dhe ose ata do të nxjerrin ose do të detyrojnë terroristat të pohojnë diçka që duhet të pohojnë ose do të nxjerrin në pah siç kanë qenë ngjarjet, por fakti është fakt për shembull që Turqia është gjithashtu e përfshirë në aktin terrorist. Mirë, po Turqia është e përfshirë gjeografikisht, sepse shërbimet sekrete turke për shembull në mënyrë pothuajse urgjente i kanë dhënë gjithë informacionin kolegëve rusë rreth këtyre terroristëve sa morën vesh emrat e tyre. Dhe një kuriozitet tjetër që nga këta katër terroristë që janë arrestuar, domethënë janë arrestuar 8 persona tashti, po katër që morën pjesë drejt për drejt në atë makabër, ai ishte me emra falso. Do me thënë, akoma nuk e kishin nxjerr, pastaj e kanë nxjerr emrin e vërtet, mbasi u lidhën me forcat sekrete, shërbimet sekrete të Tadjikistanit, që ndihmuar për të verifikuar identitetin e këtij personi. E kuptoj. Bëhet fjalë për atë person që i pren veshin, që është pikërisht ai që fizikisht vetë me automatik në dorë ka ekzekutuar mbi 50 veta. Është vërtet ajo që doli në media që i kanë prerë veshin dhe më pas ja kanë dhënë që ta hante vet? E kam parë vet me sytë e mi. Që është vërtet? Po. E kanë bërë live të gjithën. Pra në media e kanë transmetuar. E kanë transmetuar momentin e kapjes dhe pastaj i kanë bërë ca pyetje dhe pastaj i kanë kryer këtë akt. Dhe e kanë futur në mënyrë kuptohet jo oficiale, sepse ata ishin domethënë gjëja privatisht e kanë futur dhe e kanë bërë këtë gjë dhe unë e kuptoj pse e kanë bërë. Që nga ana juridike domethënë kjo krijon telashe sepse e shkelet drejtët njeriu etj. Mirë, po kjo është një sinjal për ata që duan të përsërisin akte terroristike dhe duan edhe ky ishte një sinjal goxha i fortë për ta. E kuptoj. Falenderoj shumë që ishe sot me ne.